Mbyllet fushata elektorale për zgjedhjet parlamentare që mbahen të dielën në Shqipëri. Të gjitha subjektet zgjedhore kanë kohë deri në orën 24:00 të bindin qytetarët shqiptar të votojnë më 11 maj. Dy partitë kryesore, Partia Socialiste dhe Koalicioni Aleanca për Shqipërinë Madhështore, e udhëhequr nga Partia Demokratike, mbyllën fushatën e dy mitingje të mëdha në kryeqytet. Socialistët me në krye kryeministrin Edi Rama, që kërkojnë të dielën votbesimin e shqiptarëve për mandatin e 4, kanë njoftuar se mitingu për mbyllës mbahet pranë Parkut Olimpik. Kryesocialisti Rama do të kërkojë mbështetjen me votë nga qytetarët për mandatin e 4, duke i dhënë fund fushatës me sloganin Shqipëria 2030 në Bashkimin Evropian, vetëm me Edi Ramën. Nga ana tjetër, Partia Demokratike ka mbajtur mitingun e saj për mbylljes në Bulevardin e Ri. Aleanca për Shqipërinë Madhështore kërkon sot për shqiptarët të votojnë për rotacionin politik dhe largimin e Edi Ramës. Partia Mundësia e Agron Shehajt mbylli fushatën në orën 18 në Pallatin e Kongreseve. Lulzim Basha në krye të koalicionit Euro-Atlantik e mbylli mbrëm fushatën një takim me mbështetësit e tij në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në Tiranë. Nisma Shqipëria B drejtohet nga Lapaj dhe Shabani, mbylli fushatën e zgjedhjeve 11 maj po në Tiranë. Fundi i fushatës në orën 24:00 i jep fund takimeve të politikanëve në terren që t'i lënë shqiptarët të kthjellohen në ditën e heshtjes zgjedhore dhe të dielën t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre për 4 vite të ardhshme në Parlamentin e Shqipërisë. Sa i takon votës së diasporës, do numërohet çdo votë që do të vi deri në orën 19:00 në qendrën e pritjes së ngritur enkas për votat e emigrantëve. Për sa i përket fushatës, ajo përgjithsisht ka qenë e qetë, ndërsa SPAK ka njoftuar se ka nisur me 10 hetime për krime zgjedhore, megjithse deri më tani vetëm një person të arrestuar për blerje vote. Fushata mbyllet sonte në mesnatë dhe qytetarët flasin me votë të dielën nga ora 7 deri në orën 19:00.